Pas këngës së Nita Latifit, këngës Tequila, një vajzë nga Kumanova, pra nga vendi nga Maqedonia e Veriut, shumë e suksesshme, e cila po bën edhe bujë edhe në treva të mbar shqiptare. Kthehemi në studio ku përsëri nuk do të jem vetëm, kam nderin të kem 3 mysafir, 2 prej të cilëve po ashtu na bëjnë krenar edhe në Suedi, pasi që shtëpia botuese nga Shkupi në bashkëpunim me Shoqatën kulturore Migjeni nga Borasi i Suedis, edhe për këtë vit organizojnë manifestimit ditën e letërsisë suedeze. Pikërisht për këtë kam ftuar edhe mysafirët e sotëm në studio të na flasin rreth këtij organizimi, rreth këtij eventi, duke mos harruar se kemi nderin që sot pran kemi edhe një shkrimtare suedeze nga Suedia, e cila na ka nderuar me ardhjen e saj, zonja Ana. Mirëmëngjes, hi. Mirëmëngjes. Na tregoni cili është qëllimi i gjithë këtij eventi, pasi që tani sapo ju paralajmërova se keni ardhur posaçërisht për të promovuar shkrimet shqiptare, veprat shqiptare të cilat janë të shkruara nga shkrimtarë në Suedi. Spari mirëmëngjes për gjithë. Zotri Sokol, po urdhëroni fjalën. Spari mirëmëngjes për gjithë shikuesit e radio televizionit Maqedonisë programin në gjuhën shqipe. Është kënaqësi që unë bashkë me Migjeni Ana Degerman, një poetë nga Suedia Veriore, e cila ka një bashkëpunim të thukt me Qendrën Kulturore Shqiptare Migjeni në Borosë të Suedisë, dhe mikun tim, poetin, shkrimtarin, mësuesin, i cili fitoi edhe çmimin e parë për të mësuesit në Suedi, mësuesi më i dashur për fëmijët në Suedi, miku im Rizah Sheqiri. Jemi bashkë këtu për arsye se Qendra Kulturore Shqiptare Migjeni në Borosë, e cila tani shpejt do të festoj 15 vjetorin e themelimit të saj dhe punës aktive në Suedi, ka një bashkëpunim të thukët me një shtëpi botuese këtu në Shkup. Shtëpia botuese Shkupi nga Shkupi. Dhe unë jam një bashkëpunëtor i kësaj shtëpie botuese, si Sokol, për arsye se edhe unë merrem me shkrime, merrem me shkrimin e shqip edhe në suedisht, edhe jam edhe përkthyesi i letërsisë suedeze në gjuhën shqipe. Kam filluar një bashkëpunim me Shkupin para 5 vitësh, dhe për çdo vit përkthej 1 ose 2 romane në gjuhën shqipe nga gjuha suedeze. Kjo është ajo që na lidh neve dhe ne jemi këtu. Ky është viti i tretë në Shkup, bashkë me Migjeni që të prezantojmë letërsinë suedeze të shqiptarëve, për arsye që ja vlen. Si lindi ideja për të bërë ky promovim, për të bërë cili është bashkëpunimi për të bërë ky aktivitet? Ndoshta është pak ju e drejt me thonë, po duhet ta them se shkaktar është Azam Dauti. Juve si ndjeni ashtu edhe thuani? E vërtet është, shkaktar është ai për arsye se Azami është edhe ai pronari i shtëpisë botuese Shkupi, dhe me gjithë atë aktivitetet që ka ai është shumë aktiv në këto gjona dhe dëshiron që të ketë sa më shumë prezantime, promovime të librave nga letërsitë e ndryshme botnore. Ai nuk bën vetëm prezantimin e letërsisë suedeze, por bën prezantimin edhe të letërsive tjera, letërsisë turke. Do të rikthehemi pastaj. Po. Edhe kjo është ajo arsyeja që ne jemi sot këtu, që të bëjmë promovimin e do përmend edhe librin, cilin libër do promovojmë, se është një libër i cili do jetë besoj shumë i adhurueshëm nga të rinjët këtu në Maqedoni, po edhe në pjesë tjera në territoret tjera shqiptare ku flitet shqip. Pra është një libër që trajton një temë bashkëkohore. Do t'i drejtojmë tani zonjës apo zonjushës Ana. Mirë se erdhët në Shkup. Jeni poete me sa e di unë. Cili është bashkëpunimi juaj me poetët shqiptar në Suedi? Välkommen till Skopje. Vilken är det samarbetet som du har med albanska författare i Sverige och här? Kan du berätta det? Det här är ju andra gången som jag besöker Skopje tillsammans med albanska litteraturföreningen och Sokol. Është hera dytë që unë po e vizitoj Shkupin bashkërisht me Qendrën Kulturore Migjeni. Och första gången det var då vi fick kontakt och lärde känna varandra. Och jag kom hem med massor med inspiration. Herën e parë unë fitova shumë miq, shumë kontakte dhe u ktheva në shtëpinë time me shumë inspirime. Det jag tänker med, jag skriver ju både poesi, jag skriver romaner och jag skriver för barn och unga. Unë shkruaj edhe poezi, edhe romane, edhe libra për fëmijë. Och det är viktigt att möta människor för att kunna fortsätta skriva. Është shumë e rëndësishme të takosh njerëz për të marrë inspirim për të vazhduar të shkruash.
att komma ut till andra länder och få uppleva, träffa nya människor, få nya intryck och få ny inspiration. Så mig personligen som människa och som författare så ger det mig otroligt mycket att jag har fått kontakt och känner med albanska litteraturföreningen med det fantastiska jobb som de gör. Takimet në vende të ndryshme, me njerëz të ndryshëm, me kultura të ndryshme, me inspirojnë dhe për të vazhduar, për të shkruar më tutje dhe është fantastike që kam pasur rastin të takoj këta njerëz që janë këtu sot dhe të kem një bashkëpunim me ta. Po sa ju pëlqejnë në shkrimet e shkrimtarëve shqiptar? A i lexoni ato? Vad tycker ni om albansk litteraturen? Har ni haft, på svenska, har ni haft mycket chans att läsa då? Inte jättemycket innan det här, men i och med att jag har lärt känna författare och poeter som kommer härifrån, finns översatta till svenska och då blir det tillgängligt för mig. Så då, inte bara människorna utan också deras ord blir tillgängliga för mig. Para këtyre takimeve nuk unë pas edhe ja shumë mundësi që të kem kontakt me letërsinë që krijohet, po tash ka mundësi dhe përveç këta njerëz që i njoh me kontaktet e tyre, i njoh edhe shkrimet e tyre dhe edhe letërsinë që krijojnë këta. Dhe është fantastike. Och det är därför just översättningar mellan våra språk är så väldigt viktiga, som bland annat Sokol jobbar med också. Është me rëndësi, për këtë arsye është shumë me rëndësi edhe për kthimet me cilat edhe Sokoli punon gjithashtu. Që sa kohë jeni në bashkëpunim me Migjenin? Hur lång tid har ni samarbetat med Kulturcentrum Migjeni? Vad ska vi säga? 4 eller 5 år. 4 eller 5 år. 4-5 Nuk ju kupto. 4-5 vjet. E prita dhe mund ma zbjegoni. Do më thënë është mjaft, pasi ka ngelur e kënaqur, pasi vazhdon të bashkëpunon me jo. Jeni e kënaqur sigurisht, pasi që vazhdon ende bashkëpunimi mes jush. Du är säkert nöjd efter att din samarbete med dem, med albanska författare och föreningar fortsätter? Absolut. Jag kuptova. Zotri Rizah, do të kthejmë tani pak te ju, sepse do të mundohem të gjithëve me të gjitha nga pak të bëj një interakcion. Juve keni publikuar mbi 40 libra në prozë dhe poezi për të mëdhenj dhe për fëmijë. Na tregoni bashkëpunimin tuaj me Shoqatën Migjeni. Juve, si ju lindi juve ideja të bashkëpunoni? Që nga viti 94, unë jam antar i Shoqatës shkrimtarëve të Suedis dhe jam i kyçur edhe në penin suedez. Në fillim, bashkëpunimi im ka qenë i orientuar kryesisht me Shoqatat shkrimtarëve të Suedez edhe me letërsinë që krijohet në gjuhën suedeze. Po më vonë, kur kanë filluar edhe Shoqatat shqiptare, jam bashkëpunoj me të gjithë, edhe me Migjenin, edhe me të gjitha shoqatat që bëjnë për të mirën e letërsisë dhe të kulturës shqiptare atje. Po fokusimi im më i madh ka qenë prezantimi i letërsisë shqipe tek suedezët dhe prezantimi i poezisë edhe i letërsisë tek këta. Depërtimet e fjalës shumë e vështirë. Është e vështirë për arsye se duhen përkthyes të mirë, duhet angazhim, duhen kontakte, asgjë nuk është e lehtë. T'ju them të drejtën që ne kemi pasur shumë vështirësi në këtë aspekt, po këmbgulja në punën tonë do të thotë ka dhënë rezultate. Kanë shkuar një kohë, sepse unë ju thash 94 e tash do të është thuajse 25 vjet. Po punë edhe studim edhe përkthimet ndryshme, po kanë dhënë rezultate. Unë kam përkthyer edhe në shqip krijues suedez. Edhe kryesisht kam përkthyer poezi suedeze, po edhe libra për fëmijë nga gjuha suedeze në gjuhën shqipe. Për faktin se edhe vetë shkruaj, do të thotë ju e thatë, unë kam mbi 40 botime.
Çka ka qenë interesant bashkëpunimi ynë me Shoqatën, ka qenë vitet e fundit, për arsye të hapësirës. Hapësira gjeografike në Suedi është e largët dhe komunikimet njerëzore janë të larta. 4 vitet e fundit unë banoj në një qytet më afër Göteborgut edhe Borosit, në këtë sendër dhe natyrisht edhe bashkëpunimi ka qenë shumë më i lehtë. Të them edhe diçka se unë në këtë javën e letërsisë suedeze në Shkup jam për herë të parë. Po, për herë të parë, jo vetëm që sjell librat e mi në gjuhën suedeze, 2 nga librat e mi janë në tavolinë në gjuhën suedeze. Një kam unë në dorë këtë. Ai është në gjuhën shqipe, po 2 janë në gjuhën suedeze, të cilët janë botuar. Njëri Marimenga e Dritës është ky libri këtu, po është botuar në suedisht dhe ka pas një recension shumë të mirë në Göteborgs. Po sa i lexojnë këto përkthime suedeze, a ka interesim? Ka qenë shumë interesant se viteve të fundit, ju them të drejtën, unë kam shkruar vazhdimisht, edhe viteve të fundit, po jam orientuar më shumë në suedisht, edhe kjo mire e bët pyetjen këtu, interesimi ka qenë i jashtëzakonshëm. Po? Dhe poezi shkruhet aq shumë, sa që librat të poetëve të mëdhej nuk recensohen. Dhe të recensohet në një gazetë të një qyteti 1 milionsh, libri Rizah Sheqirit, i përkthyer 30 vjet më vonë, se unë e kam botuar librin në Shqip 30 vjet më herët, dhe të recensohet me një recension superlativ në gjuhën suedeze, do të thotë këta njerëz e vlerësojnë edhe kulturën, edhe gjuhën, edhe letërsinë, edhe artin. Dhe kjo ka qenë një nxitje që unë të marr më shumë fuqi për krijem. Një diçka tjetër është libri për fëmija, i libri atje, Shoferi i lojës. Zemra e lojës? Po, Shoferi i lojës. Tjetër? Po, tjetër, është në gjuhën suedeze. Në gjuhën suedeze, në rregull, po. Ka dalë si vjet, dhe për befasin time të mirë, të këndshme, do të thotë, është recensuar në gazetat, 2 gazetat mëdha ditore, dhe një libër për fëmijë që recensohet edhe shkrimtar suedez, që i ka mbi 40 libra, por kur i recensohet një libër i saj në gazeta Zevend, është jashtëzakonisht e kënaqur edhe gëzohet. Padyshim ju bën edhe më shumë të punoni apo. Dhe është botuar në ditën ndërkombëtare të librit për fëmijë, recensioni. Kam qenë i befasuar edhe i gëzuar shumë. Këto 2 botime në suedisht më kanë dhënë shtysë dhe tash verës kur ishim në një turne në Tiranë, në Shqipëri, unë e botova librin Deti 5 vjet vegjël, ky libri që rrin aty, dhe ekskluzivisht për këtë takim kam nxjerr librin që ju keni në dorë, Zemra e lojës, dhe për herë të parë prezantohet në një medium, është mediumi juaj që ky libër për herë të parë prezantohet për publikun. Kjo është libër për fëmijë gjithashtu, apo? Po, dje ishim në një takim me fëmijët e Kosovës, në një shkollë me 3500 nxënës përafërsisht, dhe unë për herë të parë lexova bashkë me publikun, sepse i dua fëmijët dhe krimet e mia kryesisht janë për fëmijë, dhe bashkë me publikun të gjithë ishin aktiv dhe unë ndava shumë i kënaqur, ishte prezentimi i parë që lexova diçka nga ai libër, ndërsa për publikun shumë emocionuese për arsye se unë isha edhe ai antari i shoqatës shkrimtarëve suedeze, do të thotë isha edhe ai shkrimtari suedez, po isha edhe ai shkrimtari i Kosovës, edhe shkrimtari shqiptar që prezentoj, nikosisht ishin ajo të ndjenja kënaqësisë edhe ishte e jashtëzakonshme. Do të them tek juve zotri Sokol, mos t'ju lëmë janë. Tregomni sa Shoqata Migjeni bashkon autorët, shkrimtarët në Suedi. Na tregoni për aktivitetet, për shkrimet, botimet shqipe, sa keni aktivitete? Po është shumë interesant për arsye se Qendra Kulturore Shqiptare Migjeni në gjinë e saj ka gjitha strukturat e jetës, si të themi ashtu, në Margatën suedeze edhe në qytetin e Borës atje,
Dhe ne në planin e punës që ka Qendra Kulturore Shqiptare Migjeni, mundohet që të thith edhe të grumbulloj të gjithë njerëzit aktiv që merren me kulturën në Margat. Kryesisht ne kemi një numër bukur të madh të shkrimtarëve shqiptar, po dhe suedez të cilët janë anëtarë të Qendrash Kulturore Shqiptare Migjeni. Për arsye se Qendra Kulturore Shqiptare Migjeni boton një revistë në gjuhën shqipe këtu e 13 vite. Me emrin Editoria, dikun 250 numra në muaj, dhe shpërndon falas për publikun edhe për anëtarët e vet. Ata që dojnë të lexojnë, po. Aty në revistë i gjen të gjithë poetët, jo vetëm nga Suedia, edhe shqiptarë dhe suedez, po edhe nga vende të tjera të botës. Kemi një radio që transmetojmë një program një orë në gjuhën shqipe çdo të mërkur në orën 18 deri në 19, dhe thuaj çdo të mërkur kemi mysafir përmes internetit, apo përmes Skype, edhe përmes telefonit një poet, një shkrimtar, mbaret nga botës. Po, edhe kjo ka bëhat vetën që kemi sa më shumë njerëz të cilët e adhurojnë Qendrën Kulturore Shqiptare Migjeni. Në anën tjetër, ajo redaksia e revistës Editoria merret edhe me publikimin e librave, botimin e librave. Ne u mundsojmë njerëzve që të bëjmë redaktimin e librit, radhitjen e librit, kopertinat e librit pa pagesë. Dhe shumë poetë. Do të thonë një ndihmë jashtëzakonisht e madhe. Për arsye se çdo kune e paguhet në është pa pagesë. Edhe poetë të ri, shkrimtarë të ri, të cilët dojnë ta prezantojnë librin e vet apo punën e vet, lajmërohen te Qendra Migjeni, Rizah, Hamiti dhe shumë tjerë që kemi aty, më një herë ta marrin edhe punojnë librin e një poeti apo një shkrimtari të ri. Kjo është ajo që na bën neve krenar me punën që bëjnë në Margat. Mirë, po ajo çka është më kryesore të Qendra Kulturore Shqiptare Migjeni dhe që i bashkon poetët, jo vetëm nga Suedia, por nga gjithë bota, është një festival i poezisë që vitin e ardhshëm është për të 9 vit më radhë, festivali ndërkombëtar i poezisë Boros Sofra Poetike. Kështu thirret festivali. Në fillim ishte festival shqiptar, vetëm për poetët shqiptar. Festivali i poezisë Sofra Poetike thirret. Mirë, po pasi interesimi i njerëzve ishte shumë i madh. Jo vetëm i shqiptarëve, po e poetëve të tjerë, atëherë shkum ka hajo dhe e bën festivalin ndërkombëtar të poezisë me emrin e shtetit ku jetojmë. Këtë vit besojmë, vitin e ardhshëm në realitet besojmë se do të kemi digun 11 gjuhë poet që do të prezantohen në festivalin e poezisë. Këtë vit ne kishim redaksionin e juaj atje. Dhe ishim të kënaqur me atë çka redaksia juaj bëni me prezantimin e punës së festivalit. Për arsye se kishim poet në 9 gjuhë të cilët lexojnë në festivalin e poezisë. Dhe për çdo vit ne botojmë një antologji të poezisë. Gjitha poezi, diku 100 poetë që dërgojnë poezitë, ne botojmë një antologji dhe ndajmë falas për gjithë poetët nga një ekzemplar. Mirë, po çka është më kryesore, duhet nalem të një punë që ka bërë Migjeni këtë vit, e që ka vlerë shumë të madhe, për arsye se Rizah përmendi dhe ju e përmendët në fillim atje sa është e lexuar letërsia shqipe në Suedi. Ne duhet të themi si poet, si shkrimtar, si përkthyes, si njerëz kulturës në Mërgim, se letërsia shqipe është shumë pak e prezantuar në Suedi. Ne kemi ndoshta 3-4 romane ose 5 romane të Ismail Kadres të përkthyera në gjuhën suedeze, mirë po ato janë të përkthyera. Mirë po ato nuk janë të përkthyera nga gjuha shqipe. Dhe ka humb pak ai fleksibilitet, efekti i tyre për arsye se ato janë përkthyera nga gjuha frenge në gjuhën suedeze. Dhe ti kur e lexon origjinalin në shqip, lexon atë në suedisht del diçka diçka tjetër del. Kështu që Migjeni ka dhënë detyrë vetes edhe jemi duke punuar shumë që ne vetë të merremi me përkthimin e letërsisë shqipe në gjuhën suedeze. Kemi bërë 2 përkthime, kemi filluar me 2 poetë të njohur të letërsisë shqipe. Në fillim të muajit janar kemi përkthyer Degermanin në gjuhën suedeze. Edhe ka dalë një libër fantastik i poezisë së Degermanit në gjuhën suedeze, ku është prit shumë mirë nga lexuesit suedez edhe nga kritikët suedez. Atëherë në festivalin e poezisë në mars prezantuam poetin e dytë që kemi përkthyer nga shqipja në suedisht, Ibrahim Kadriu nga Kosova. Edhe ajo bëri jehon, për arsye se qëllimi edhe i lidhë shkrimtarëve të Suedisë, që kemi një bashkëpunim shumë të ngushtë me ta, edhe ju në Migjenit është që të prezantojmë sa më shumë letërsinë suedeze në Suedi. Letërsinë shqipe në Suedi. Ashtu sikur bën që të prezantojmë letërsinë suedeze këtu në truhet shqiptare me përkthimet që bëjnë Rizah, Hamiti. Sa këto vepra që tani sapo i potencuat i lexohen? Këtu janë shumë të lexueshme. Unë do të përmend vetëm një libër që kam këtu, më shumë heroizma se sa grur. Është ai libri më voluminoz që e kemi në tavolinë aty. Ajo është një libër që ka shkruajtur një Migjeni në vitin 1971. Një suedez ka shkruajtur këtë libër. Për arsye se ne kemi bashkëpunim me një Migjeni që është 84 vjeçar, Ulmar Kfik, suedez. Ajo është albanolog suedez. E njeh shqipen më mirë se ne. Përkthen në suedisht nga shqipja, përkthen në shqip nga suedishtja.
Ai ka shkruajt një libër për shqiptarët, më shumë heroizëm sa grur, dhe një mik ynë një hajde na bazë ka përkthy këtë libër në shqip. Mirë po ne kemi redaktuar rishtazi, edhe Qendra Kulturore Shqiptare Migjeni e ka ribotuar në mars dhe ka ardhur me 200 ekzemplarë të këtij libri. Çka kemi shpërndarë te shqiptarët, po e kemi botuar në suedisht origjinalin. Cili është pritja? Kërkesa është, kanë shku të gjitha. Kërkesa është për ende. Kemi edhe më shumë. Për arsye se ne jemi ndalë me Rizën, me Amitin, me Krysinë, me Migjeni kemi bënë bisedë që të kemi ato librat apo botimet më të mira të Ulmarkfikut të ribotojmë edhe njerëzit të kemi. Për arsye se në vitin 73 vjen antologjia e parë e poezisë shqipe në Suedi, në gjuhën suedishte. Ishte botuar atkoh në 1000 ekzemplarë. Edhe e ka bërë ky Ulmarkfik. Kërkuam ne Migjeni në gjitha bibliotekat suedeze, në libraritë suedeze, në arkivat, gjetëm vetëm një kopje. Ishte botuar 1000 ekzemplarë, ishte shqitur dhe kishte ngel vetëm një kopje. E morëm atë. I bëmë edhe 200 kopje tjera. Tash kërkojnë edhe 200 tjera të kemi. Për arsye se janë të përfshirë poet nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, edhe nga Maulizi, po edhe nga Suedia, shqiptar nga Suedia. Është një antologji komplete e letërsisë shqipe në gjuhën suedeze. Juve këtë javë keni ardhur për t'i promovu vlerat, do me thënë këtu në Shkup. Më tregoni se si ju mirëpresin? Dua të them vetëm një gjë se kjo është viti i tretë që jemi në Shkup. Edhe çka saktë do të promovohet? Sot unë kam me vete një libër i cili ka dalë ka dalë nga shtypi. Ajo quhet Anabella. Anabella është një vajzë e re 17 vjeçare. Poetja një linda, ajo përshkruan jetën e saj, ma shumë në atë. Edhe ngjarjet të cilat ndodhin në Suedi, për arsye se çështjet sociale janë shumë problematike. Po. Besoj se do të ketë efekt pozitiv edhe tek ne këtu të shqiptarët, për arsye se ka filluar e njëjta procedurë, njëjta ngjarje zhvillohen në të tërit tonë. Po. Edhe të rit kur e lexojnë Anabellën do e gjejnë veten. Do e gjejnë veten diku. Edhe besoj, edhe Anabella, sikur edhe libra të tjera që i kam prezantuar këtu më herët, do jetë e lexueshme dhe do të gjendet te çdo lexues i ri, po edhe i vjetër në Maqedoni, në Shqipëri, edhe kështu. Për arsye se ambasadori jon para 2 vitesh, ambasadori suedez këtu në Shkup ma thani fjalë. Kur ishim në komunën e Çajirit, nuk duha që këto libra që janë përkthyer sot këtu tha në Shqip, të mbesin vetëm në Maqedoni, po të shkojnë edhe në Shqipëri dhe Kosovë dhe Malzi. Kjo ka efektin e vet. Ne jemi shumë të kënaqur. Dhe ju e keni bërë dje që keni shkuar edhe në Kosovë. Kjo është iniciativa ambasadës të Suedisë në Shkup. Se ne kemi pas vetëm Shkupin si pikë synimi. Mirë, po ambasadori kishte kërkuar nga Azami që të zgjanohet edhe të shkohet në Kosovë. Dhe ne e realizuam atë. Mirë, po kam me vete edhe një libër timin që ka dalë para 2 javë nga shtypi. Ajo është ai libri me ngjyra të gjelbërta. Ajo me druj pylli aty. I kam vu emrin ashtu edhe kam marrë një fotografi nga pylli. Ajo në suedisht quhet Den Kostiga Skogen. Një pylli që detshëm. Është një libër që përshkruan ngjarjet e luftës Kosovë dhe ikjen e tonë në perëndim. Dhe e kam marrë vetëm 10 ekzemplare, kam dërguar te miqtemi suedez. Kam marrë një respons fantastike për këtë libër. Për arsye përshkruan vujtjet, mundimet, gjithë ato hjekje që kemi te kaluar po. Ju jeni dëshmitar vetë asaj exodit kur ishim në Stankovec në ato zona. Gjithë ato i kam përshkruar dhe suedezit që nuk ka pas për 250 vite luftë. Është diçka interesante të merr nga ajo. Dhe besoj do bëjmë atë më të mirë dhe do prezantojmë çdo gjë shqiptare që kemi në Mërgat te njerëzit tonë vendin tonë. Të shpresojmë se gjithçka edhe do të delë edhe me sukses që vitet e ardhshme, veç se mos jetë Shkupi, Kosova, Shqipëria, po t'jenë edhe shtete tjera, pse jo pikësimi. Për zonjën Ana, më tregoni se a do të lexoni ndonjë poezi sot në takim? Kommer du att läsa någonting idag? Det kommer jag att göra. Jag kommer att läsa några av mina dikter under dagen. Po, unë kam lexuar disa nga poezitë e mia. Po. Më tregoni se juve ju pëlqen gjuha shqipe, a keni ndonjëherë dëshirë ta mësoni? Tycker ni om albanska språket? Ja, och nu sitter jag och lyssnar. Vill ni lära det? Ja. Oh yes. Oh yes, e kuptova. Më tregoni cilën poezi do ta lexoni, për çfarë bëhet fjalë? Vad handlar om i dikten som du ska läsa, presentera på albanska? Det är lite olika dikter, men jag tror att jag kommer att läsa en som jag skrev till min pappa för 19 år sedan när han gick bort.
Kam disa poezi, po besoj që këtë herë do të lexoj një poezi që ja kushtoj babait tim, që ka lënë këtë botë para 19 vjetësh. Pranoni ngushëllimet e mia. Beklagar të sorjen. Zonja, zonja Ana, ma tregoni se juve në kohën e lirë, juve çfarë pëlqen më shumë të lexoni? Juve çfarë lloje të librave lexoni? Under fritid, vad tycker ni? Vilken litteratur, vilken sorts litteratur du läser med nöje? Jag har ju jobbat som bibliotekarie för jag började skriva på heltid. Unë kam punuar si bibliotekiste para se të filloja të jem shkrimtare me profesion të lirë. Och när man gör det, då lär man sig att läsa allt. Så jag läser barnlitteratur, jag läser bilderböcker, jag läser lyrik, jag läser deckare, kärleksromaner. I lexoj të gjitha, duke filluar nga letërsinë për fëmijë, letërsinë e ilustruar, letërsinë për dashuri, romane, tregime, gjitha llojet e letërsisë. Për juve, zotri Rizah, juve, siç e kuptova, është hera parë që vini në Maqedoninë e Veriut për të promovuar këto shkrime. Më tregoni si ju pritën, si është, cila është eksperienca juaj në Maqedoni për këto 2-3 ditë? Kam shumë nostalgji, sepse unë kam qenë njëri prej bashkëpunëtorëve të zellshëm, mund të them lirisht, edhe të gëzimit, edhe të fatosit, edhe të jetë jehonës, edhe të flakës së vllazërimit dikur, dhe vinë në Shkup, kam qenë në Maqedoni, po në Maqedoninë e Veriut, po në Shkup jam pas 30 e sa vjetësh, dhe nostalgjia ime është e jashtëzakonshme. Kam miq e shok që njihemi përmes shkrimeve, dhe t'ju them të drejtën, ky rast është rast shumë i mirë, sepse unë jam edhe redaktori në reviste letrare në gjuhën suedeze, e në të quhet Grublad, po kjo është, unë e tregova edhe për me heret, edhe derisa Sokoli bisedonte për librin e Ibrahim Kadriut, unë i tregova një recension që kam shkruar për këtë libër këtu, në gjuhën suedeze. Kjo revist është një urë, është në 4 numra në vit, është një urë lidhëse mes letërsisë, po mundohem që këtu të prezentoj edhe shkrimtarët shqiptar në hapësirën sa kam të mundur në faqet e kësaj reviste. Për këtë numrin e fundit që del, ka dal nga shtypi dhe ka dal nga shtypi bashkë tash është dërguar me të gjithë për ata që parapaguajnë të abonuesit. Në numrin e fundit e kësaj reviste, kjo është numri i parafundit, kam botuar poet shqiptar nga Maqedonia në gjuhën suedeze dhe komenduar që gjatë këtyre takimeve edhe ata, edhe shqiptarët këtu që krijojnë e punojnë të flasin në gjuhën suedeze dhe të vinë këtu të flasin në gjuhën suedeze. Kam disa ekzemplar që unë i kam kopjuar para se del numri edhe i kam me vete, unë do t'ju shpërndaj gjithë atyre që janë të prezentuar, nuk me përmendi se janë disa nga krijuesit, mos ta harrojnë ndonjërin me qenë pastaj nuk do t'ishte të gjithë do t'i falenderojmë kështu. Po më herët kam prezentuar edhe mikun Shejpe Mërllaun, që është në një numër të më hershëm, ndërsa disa krijues që janë në zëd, në ditët e sot me këtu në Maqedoninë e Veriut, i kam prezentuar në këtë numër. Do të ka qenë si tematik. Në numrin paraprak që e tregova më herët, kam prezentuar edhe poet nga Shqipëria dhe poetët tanë nga Suedia, po ashtu në gjuhën suedeze. Mundohem që t'jem ajo ura lidhëse, jo vetëm si individ, po me qenë se e drejtoj këtë revistë edhe është një revist që shpërndahet edhe tek akademia dhe gati thuaj janë gjitha bibliotekat e Suedis, që atë që kemi mundësi të bëjmë sa më mirë sa më mirë që mundeni. Por tani që jeni në Shkup, si janë bashkëpunimet me autorët dhe me botuesit e Shkupit?
Me thënë të drejtën është Sokoli ka hyrë në rrjedha shumë më mirë se sa unë. Urdhroni. Ka hyrë në rrjedha shumë më mirë se unë, ka bashkëpunuar edhe me shoqatin, me botuesin i cili sot Shkupi. Po, Shkupi, i cili sot kremton 25 vjetorin e themelimit, ndërsa unë nuk kam pas ndonjë bashkëpunim më të ngushtë me këto. E kisha fjalën për të qendrës Migjeni, po nejse gjithë. Qendra kulturore Migjeni ka filluar bashkëpunimin me Shkupin, mirë po ne jemi të kënaqur me këtë, për arsye se duhet përmend vetëm një pjesë të asaj çka ne na bën krenar me atë që kemi filluar me Maqedoninë e Veriut apo me qytetin e Shkupit. Për arsye se vitin e kaluar kur ishim këtu, dikush ambasada apo çka diune, dikush ka prezentu atë punën që bën Qendra Kulturore Shqiptare Migjeni bashkë me shtëpinë botuese Shkupi, po edhe me botuesi tjerë, me poetë tjerë, me shkrimtarë tjerë shqiptarë në Maqedoni. Dhe kur u kthym pas dy javë më vjen një shkresë nga Akademia e Shkencave Suedisë, thot për aktivitetin, për punën që bën Qendra Kulturore Shqiptare Migjeni në shpërndarjen e letërsisë suedeze në Maqedoninë e Veriut, ne i ndajmë 2.000 euro si dhuratë Qendrës Kulturore Shqiptare Migjeni. Kjo do me thonë flet vetë se çfarë punë bëhet përmes botuesve, autorëve, shkrimtarëve në Maqedoninë e Veriut edhe Qendrës Kulturore Shqiptare Migjeni. Do me thonë, kjo na jep njëve kurajo që të pojmë edhe më shumë, që të kemi kontakte edhe më të mëdha, ju vetëm me botuesit në Shkup, po edhe në Tetov, Kumanov, Gostivara, po diku tjetër ku ne e mendojmë se e ka efektin pozitiv. Kjo është ajo që neve na shtyn që të bëjmë edhe më shumë. Edhe besoj, këtë vit kur do të prezantojmë punën tonë në sallën e komunës sociale tash në 11, do të kemi edhe njerëz tjerë, edhe botues tjerë, edhe autorë tjerë, të cilët do të kontaktojnë me ne dhe të kanë atë vullnetin dhe dëshirën sikur që kemi ne pa një bashkëpunim të ardhmen. Të kohën po flasim për aktivitetet e shumta të juaja që i keni me Qendrën Kulturore Migjeni. Më tregoni se sa është e vështirë dhe të menaxhoni këtë qendër vite e vite me radhë asnjëherë pa ndalur. Nuk është edhe e lehtë. Mirë po kemi një miktorin, ajo është në pushim tash një Hamitin. Ai thot me vullnet bëhet çdo gjë. Mirë po vullneti të njerëzit tanë nuk mungon. Edhe mbështetja nga shteti suedez nuk mungon. Këto janë dy komponenta të cilat e bëjnë veten edhe njeriu shkon përpara me bërat më të mirën. Ne kemi mbështetje nga shteti suedez, kemi mbështetje nga kolegët suedez, nga lidhja shkrimtarëve ku jemi antar, 5 shqiptar jemi antar të lidhjes shkrimtarëve të Suedisë. 4600 antar ka gjithë lidhja shkrimtarëve, 4 ose 5 prej tyre jemi shqiptarë. Çka e bën veten kur jemi në kongresin e shkrimtarëve atje, ne zëm vendin e parë, edhe pse jemi vetëm 4 ose 5. Do përmend vetëm një gjë që më ndodhi para 2 vitesh në Malmö. Atje mbaj kongresi lidhjes shkrimtarëve, tregova Rizën se nuk ishte Rizah me ne, edhe një vit më herët me këtë zonin që kam këtu jo, po me një tjetër që është në hotel atje, ishim në Lezhë. Për arsye se edhe në Shqipëri kemi të njëjtin aktivitet atje. Edhe kryetari i Bashkisë Lezhës Migjeni i dha dhuratë stemën e lidhjes së Lezhës Skënderbeut. Punim ndrum. Edhe e morëm atje. Ne kur vim në Suedi, na ftojnë për kongresin e shkrimtarëve, mohej në Malmö atje. Edhe mbarun e fusën në valizhen time atë me vete dhe po shkojmë atje. Dhe kur shkojmë në sallën e kongresit, lajmërojmë te sekretaria e kongresit. Thonë çfarë do Sokol, tham kam një kërkesë, nëse ka mundësi të analizohet nevaja. Çfarë don? Tham kam një dhuratë për lidhjen e shkrimtarëve suedisë. Dhe thonë atë çfarë do? Edhe po e nxjerrën nga valizja, po e tham këtë dhuratë e kam. E futën pikën numër 2. Hapja e kongresit dhe pika numër 2. Dhurata e Qendrës Kulturore Shqiptare Migjeni për lidhjen e shkrimtarëve suedisë. Sot, pas 3 vitesh që ndron e varur stema lidhjes së Lezhës së Skënderbeut në zyrat e shoqatës e lidhjes së shkrimtarëve suedisë në Stockholm. Në Stockholm që është kush viziton atë do ta gjejë atje. Çka do të thonë se mbështetja dhe përkrahja e kolegëve tonë suedez ne na bën edhe më madhështor dhe të punojmë edhe më shumë për prezantimin e letërsisë, kulturës dhe traditës shqiptare në Suedi. Po duha vetëm edhe një gjë të ndërlidhem, sa të rinjt me moshë të reja të interesuar për shkrim, të bëhen autor, apo ata veç se mo kam profesione tjera. Sa është leximi nga të rinjt në Suedi? Duhet them këtu, para 5 vitesh kisha mysafir nga biblioteka e Durrësit, drejtoresha e bibliotekës Durrësit me 3 pedagogë në bibliotekën e shtetit Burusit atje. Edhe kur e pana atu, unë jam mysafir i bibliotekës Durrësit çdo vjet. Edhe kur e pana vizdueshmërinë
Nga të rritë bibliotekën e Borosës aty, u habetën ato. Aja ka dikun 3.000 dhe 4.000 vizitorë në ditë biblioteka. Është një numër shumë po ta përshej Sokolin se është interesant shteti në cilin jetojmë i kushton shumë rëndësi edhe kulturës edhe letërsisë. Gjë që është shumë e mirë. Edhe më herët do të thotë librat më të mirë, librat e botuar edhe në Shkup, edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë, vinë në Suedi, dhe ata ka një qendër bibliotekare e cila i recenson, pra në cilës punoj edhe unë si lektor, dhe shkruaj recensione për librat që hynë në rrjetin bibliotekar në Suedi. Do të thotë shumë libra që ju mendoni që nuk mund t'i gjeni këtu në bibliotekat ose në libraritë e libra në gjuhën shqipe, ose në Shkup, që janë botuar në Shkup, ose në Tiranë. Kërkoni në rrjetin bibliotekar të Suedisë se mund t'i gjeni atje dhe nuk janë në shumë ekzemplar, po mund t'i gjeni dhe t'i porosisni e t'i lexoni kudo që jenë. Do plotërizën me këtë, para 2 vitesh përktheva një libër për fëmijë shumë interesant të një shtëpi botuese në Tiranë. Ajo kishte më lenë për përkthimin e librit. Është një libër shumë interesant dhe shumë i lexueshëm Suedi. Është edhe film. Gjithë fëmija e klasës së parë dhe 2 të Suedi janë të obliguar të lexojnë atë. Cili është ai? Është A ditë të fishlosh Johana. Kanë 2 visla Johana po svenska. Edhe përktheva atë dhe botoi shtëpia botuese dituria. Isha në promovimin e tij në panajin e librit para 2 vitesh në Tiranë. Dhe bën jehun atje. Edhe kthehemi në Suedi ku shkoj, është ajo Lera Media në Shoqata për distribuimin e librit në Suedi. Në Rizah dhe shkoj atje, ku shkoj gjoj 500 ekzemplarë atje që kishte ardhur nga Shqipëria. Çka do të thonë? Hy në rrjetin e bibliotekave të Suedisë e gjej çdo ku në Sokol Demakun me a ditë të fitosh në çdo cet. Që juve ju bën krenar kjo gjë. Unë për çfarë bëj? Mirë po është edhe një punë që Rizah e nisi me përmend do përfundojnë. Në Suedi sistemi i rrjetit të bibliotekave është funksional, çka nuk bën më. Edhe besoj në asnjë shtet botë nuk është më funksional se në Suedi. Nëse ti je në Göteborg, që ka dikun 700 km nga Stokholmi, ose nga Luleå që ka 1700 km, libri i yt gjendet në Luleå, po në Malmö nuk gjendet. Në 24 orëve biblioteka Malmö do ta sjell ty edhe ti do ta lexosh librin që gjendet në Kiruna ose në Luleå. Kjo është një punë shumë e madhe, për arsye se çdo shkollë ka bibliotekën e vet. Çdo lagj e qytetit ka bibliotekën e vet. Çdo qytet ka bibliotekën qendrore të vetën. Po na bëni të vim të jetojmë në Suedi. Besoj. Po na e bëni vërtet. Jo, unë nuk e them atë më me tu, por arsye se është keq, jemi kundër asaj, por arsye se ne kemi shku vet. Mirë, po është mirë, kam një mik tonin, kam bet në Kosovë, në Batiri, thotë të kisha mundësi, çdo shqiptar nga Ballkani do të sjellja 3 ditë në Suedi dhe ta ktheja prapë në Kosovë ose Shqipëri. Jo, pastaj do të shprohemi neve po. Jo. Çështja është sa i kushtohet rëndësi librit, kulturës dhe fjalës së shkruar. Kjo është e rëndësishme. Nuk është shumë me rëndësi. Do thotë kanë respekt për secilin gjuhë, sepse kështu ndodh edhe me gjuhë tjera, jo vetëm me shqiptar. Gjitha botimet. Do thotë është një rrjet i organizuar dhe një shtet ku vërtet shmohet fjala artistike, fjala e shkruar, çmohet libri dhe çmohet kultura. E përmendet pak më herët çfarë ndodh me tutje, unë edhe Sokoli dhe të gjithë ata që jetojnë atje, po edhe të rinjt tanë që po shkollohen dhe jemi shumë krenar me gjeneratën që po vjen, po kanë hyj aq mirë në rrjedhat kulturës së janë integruar atje dhe po krijojnë vlera. Tash mas e kom thënë edhe më herët, po e përmend edhe një herë. Mërgata jonë nuk është më ajo mërgata që bën vetëm punë të rënda, po është mërgatë e sistemuar shumë mirë. Intelektuale. E lapsit. Mërgatë që krijon vlera, nuk konsumon veç vlera, po edhe krijon dhe ju ofron vendasve edhe vlera të reja. Herën tjetër e lam anësh pak anën, herën tjetër unë i tash duke hyrë në televizion i thash sa keq se realizova qëllimin që i pata vën vetës që sot në televizionin
këtu në shtetëror të prezantojmë në gjuhën shqipe librin tuaj, sepse herën tjetër ju premtoj se do ta përktheni librin tuaj në gjuhën shqipe, do keni dëshirë për këtë gjë? Vill ni att bli översatt till albanska? Absolut. Ja. Och jag kommer bara att berätta att jag berättade för henne hur vi pratade och vilken mål hade jag för denna gången, att jag presenterar din översättning på svenska, en av dina böcker just idag. Det var planer, men nästa gång det kommer att bli säkert. Më tregoni vetëm edhe një pyetje zonjës apo zonjushës Ana, më tregoni se sa kohë ju nevojitet juve për ta shkruar një libër? Hur lång tid tar det att du är klar med en bok? Det beror lite grann på vad jag skriver om. En del berättelser är lättare och snabbare för att karaktärerna samarbetar med mig. Varet fa libri për shkruaj, varet çfarë karakteresh kanë në libër, disa karaktere donë me bashkëpunu me mua e disa jo. Janë pak më. Ku inspiroheni më shumë? En del är svårare när de inte samarbetar, då kan det ta mycket längre tid. Ajo pjesa tjetër kur karakteret e mia nuk bashkëpunojnë mirë me njëri tjetrin edhe me mua, shumë vështirë me shkruar. Ku inspiroheni për të shkruar? Varifrån kommer dina inspirationer? Det här till exempel, att vara här och igår i Pristina, i Skopje idag, att träffa människor, att resa, att lyssna på andras berättelser. Kto? Djen në Kosovë, në Prishtinë, sot në Shkup, nesër në takime tjera. Këto janë inspirimet e mia. A do të thotë kjo se do të ma vizitosh edhe jo për takime zyrtare, po do ta vizitosh Shkupin edhe vetëm për qejf? Betyder det att du kommer också bara för nöjes skull att komma till Skopje? Och inte bara som denna gången att ni har kommit med uppdrag. Absolut. Förra gången så stannade jag kvar tillsammans med min kollega och vi reste vidare. Vi var till Ohrid bland annat. Ohrid på? Ja. Och sen har jag planerat att åka tillbaka med min man bara för semester också. Herën e kaluar ne ndejtëm më gjatë dhe vazhduam vizitën tonë deri në Ohër, ndërsa planifikoj që të vi bashkë me bashkëshortin tim edhe për pushime. Se jo. Jeni të mirëseardhur. Zotri Sokol, dua një pyetje tua bëj, po për familjet e shqiptarë, a ekzistojnë abetare shqiptare në Suedi të cilët jetojnë, abetare shqiptare, mësim shqiptar, orë shqiptare atje? Dua të them se edhe Rizah dhe unë jemi dy mësues jemi. Dy punojmë me nxënës. Mirë, po ka vite ne jemi largu nga landa e gjuhës shqipe. Edhe Rizah dhe unë. Unë kam punu 5 vite mësues gjuhës shqipe, Rizah ka punu më gjatë. Është interesant se sistemi i arsimit në Suedi është, unë e them, një ndër më të avancuarit në botë. Pa? Jo vetëm për nxënësit suedez, por edhe për nxënësit e ardhur në Suedi. Shkolla ku punoj unë është një shkollë me 420 nxënës. Kur kam filluar ka pas 300 nxënës, 68 kanë qenë shqiptarë. Do të thonë 50% nxënësve kanë qenë shqiptarë. Për arsye se shkolla ka 420 nxënës, dikun 98.2% janë të huaj. Vetëm 1.8% janë suedez. Suedez. Shteti siguron jo vetëm për fëmijën shqiptar, por për gjithë fëmijët e ardhur aty, librin, fleturën, lapsin, gomën, gjitha materialet shkollore që bënë shkolla. Edhe nxënësi në mësimin e gjuhës shqipe e ka mësimin e digitalizuar. Secili nxënës ka kompjuterin e tij, ka iPadin e tij, edhe ai në mësimin e gjuhës shqipe. Secili nxënës ka abetaren e vete. Për arsye se shteti e siguron librin, abetaren për klasën e parë, librin e leximit për klasën e dytë, edhe gjitha libra tjera që janë të nevojshme për mbajtjen e mësimit në gjuhën shqipe. Mirë, po është një çështje shumë interesante dhe më pëlqen shumë Rizah. Enti shkollave suedis bën planin e mësimit për gjuhën shqipe. Edhe në atë plan është shumë interesant, i ketë inkorporuar të gjitha lamit e jetës që i kenë nga lindja. E ke edhe gjeografinë, e ke edhe kulturën, e ke edhe historinë, edhe matematikën, edhe gjuhën shqipe, edhe gjitha i ke në planin dhe programin e gjuhës shqipe që do të marrë. Edhe shumë pozitive për arsye se fëmiu nuk do të harron vendlinjen e tij. Përmes landës gjuhës shqipe do mëson
Gjitha ato gjonat interesante elementare nga vendlindja. Po, nuk do t'jetë, për shembull kur të vjen vendlindje me një moshatar, do t'i ketë njohuritë e njëjta, nuk do t'jetë... Jo, nuk do t'jetë mungut asgjë. Edhe duhet them edhe një gjë tjetër, Rizah e thot ndoshta e kompleton, shofun në bibliotekën e shkollës ku unë punoj, ka dikun 420-450 libra në gjuhën shqipe. Edhe nxon si fëmiu shqiptar është i lirë që të huazojë, të lexojë dhe të mësojë dhe të ketë të gjitha ato njohuri që kanë nevojë, sikur një moshatar i tij këtu në Shkup ose në Prishtinë ose në Tiranë. Kjo është një punë shumë e madhe që ne mirë, po kjo është krejt fal Rizës, Hamnitit, atij poeti tjetër, shkrimtari tjetër, po edhe fal shkrimtarëve, miqve tonë nga Shqipëria, nga Maqedonia e Veriut, nga Kosova, të cilët ne i ftojnë për vizitë në Suedi dhe na sjellin dhurata libra. Kjo ka mjafton vetëm libri. Kjo ka atë efektin e vet pozitiv. Zotri Sokol, më tregoni cilat janë aktivitetet pas këtij aktiviteti tani në Shkup që kemi, aktivitetet e shoqatës, me çfarë do të merret shoqata në planet? Është interesant të ndalemi të një çështje që është shumë interesante dhe delikate për ne, për Qendrën Kulturore Migjeni. Ne kemi vu detyrë vetës të ribotojmë një libër që është botuar për herë të parë në vitin 1774. Para 300 viteve. Do me thonë, vitin 1774, suedezët kanë folë për shqiptarët në atë kohë. Është një libër të cilin para një viti na dërgon një shënim radiofonik, miku jonë Ajull Markfik, dhe ne e transmetojmë në radion tonë. Hulumtojmë, zgjejmë diçka një material, nuk arri për arsye se autori i këtij libri është një suedez i cili është shpërngul pas 20 vitesh, kur ka bën 23-4 vite është shpërngul në Gjermani dhe librin e ka publikuar në gjuhën gjermane. Mirë, po para një muaj e kemi gjetë librin, e kemi përkthyer në gjuhën shqipe, e kemi përkthyer në gjuhën angleze, e kemi në gjuhën suedeze dhe shumë shpejt do del nga shtypi ky libër. Është një libër që flet për gjuhën shqipe në atë kohë, fiset shqiptare në atë kohë, organizimin. Do na bën edhe të më të informuar për gjërat që kemi ditur. Për arsye se ja vlen të informojmë opinionin tonë se nuk qen ka vetëm sot se flitet për fiset shqiptare, për gjuhën shqipe apo për shqiptarët, po qen ka folë edhe para 300 vite për shqiptarët edhe në Skandinavinë e largët. Kjo është ajo numër 1 që jemi duke e bërë në Qendrën Kulturore Shqiptare Migjeni. Po çështja tjetër është ne merrem edhe me manifestime tjera kulturore, për shembull 28 nëntori, dita e flamurit, gjithë ato. Edhe dita e alfabetit shqiptar. Po edhe ato gjithë ai bëjmë ato. Edhe jem të punu, sot mora një mail nga miqtë atje, ai Mustafa Berisht, tani mësues tjetër ishte tu angazhu me bëhat përgatitjet. Mirë, po puna më e madhe është tash kemi filluar me grumbullimin e materialeve për festivalin e poezisë që thashë në mars, vitin ardhshëm do të marrë 28 mars 2020 dhe veç ishin ato prurjet e para. Se dikon 32 poetë që kishin dërguar nga 3 poezi për festivalin e poezisë. Sa ku ju nevojite të përgatitni këtë festival? Prej shtatorit deri në mars fillojnë përgatitjet. Është bukur e gjatë për arsye se ne botojmë një antologji për çdo vjet festivali. Nga 150. Da 150-200 ekzemplar nuk është lehtë për arsye se don punë, don mund, don kushte gjitha ato redaktim, gjitha ato gjëra. Sa ka të interesuar për festivalin ka shumë njerëz interesuar. Për arsye se thashë se kishim në 7 gjuhë, do të kemi në 11 gjuhë vitin që vjen. Edhe kjo bën çdo herë të ushtuar, ja për arsye se kur dikush e lexon e ndëgjon atë, ishim si vjet në një panajër libri në një pjesë të qytetit të Göteborgut në Rizah. Edhe pash shumë shkrimtar, shumë poetë aty që ishin, u ofruan të orë dhe kërkojnë informacione për festivalin. Kur shoh kishin ardhur 3 arabë dhe në gjuhën persiane, kishin dërguar poezitë e tyre, ata që kontaktuan me neve në panajin e librit nga galet atje. Domethënë, ajo propaganda që themi e bën efektin e vet pozitiv edhe do të ketë besoj dikun afër 80 poetë do të kemi vitin që vjen në festivalin e poezisë. Kjo është e punë e madhe. Dhe ju jeni të mirë se ardhur gjithsesi. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Edhe vitin e ardhshëm. Faleminderit shumë, padyshim se po. Një gjë tjetër se ne qëllimin e kemi arrit me shumë punë që kemi bërë. Ne biseduam edhe me Rizën edhe me Hamitin Marët, bashkëpunimin me Shqipëri veç është në nivelat, i vum ato kornizat në korrik kur ishim atje, me ndihmën e kultura në perëndim kemi një organizatë suedeze që na finanson neve. Edhe tamam është ajo. Në Maqedoni Veriut veç kjo ka filluar me rana tabinore të funksionimit edhe besojmë vitin ardhshëm do të jetë edhe më atraktive.
edhe jemi shumë të gëzuar, jemi shumë të kënaqur që i vumë edhe ato gurë të parë të themelit në bashkëpunim me Republikën e Kosovës, dje në shkollën Mihail Grameno, edhe besojmë se vitin e ardhshëm do të jemi jo vetëm në një shkollë në Kosovë, por të jemi edhe në shkolla tjera atje, edhe në qytete tjera, dhe do të ketë efektin pozitiv. Mirë, po kemi edhe një mangësi e aty kemi një angazhim gjithë, edhe kemi arrit me bë ato celulat e para atje. Pra arsye se është qëllimi që të kemi një kontakt me shqiptarët e monitëzi. Do me thot të arumbullaksojmë atë aktivitetin e qendrës kulturore shqiptare Migjeni nga Verivi i lartë atje këtu në Ballkan. Edhe aty kemi arritur dhe besoj diku në qershor do të jemi në Ulqin, edhe në Shkodër, për arsye se ato janë dy qytete të afër. Edhe ishte një lidhje familjare, e themun ashtu, ju ata që ishin familjen mes veti, po e themun në lidhje familjare. Dy shoqata shqiptarëve, një nga Shkodra, një nga Ulqini, dhe besoj do të jemi në qershor atje dhe do ta çojmë përpara atë idealin e Migjenit të shkojmë matutje. Faleminderit. Për në fund zënjush Ana, cilat janë planet tuaja pasi të ktheheni në Boros? Keni plan të filloni të shkruani ndonjë libër apo vetë jeni duke shkruar dhe doni ta përfundoni atë? Vilka är dina planer efter att ni har kommit tillbaka? Hem till Sverige? Ja. Jag är precis mitt i en uppföljare till en kärlekshistoria som jag håller på att skriva för vuxna. Hon är mest një rrëfimi për dashuri, cilin do ta vazhdoj. Och sen fick jag ju en jättebra idé igår kväll om farfar och vad heter bakverken? Të lumbat. Nuk e kuptova. Nesër thot dje e mora mbram. E mora një inspirim për të shkruar një libër për fëmijë, për babagjyshin edhe të lumbat, sepse kemi folë shumë për të lumbat. Tu ke ëmbëlsira sa të duash. Të dalesh në qarshin e shkupit, ke lloj të ëmbëlsirash. Do t'jap diçka këtu. Shpresoj për arsye se kam një libër që kam botuar para një viti para një viti për fëmijë. Pra arsye se në Rizah merrem me ato dhe kam edhe në gjuhën suedishte. E kam përkthyer në suedishte dhe u adhurova. Ajo ka të bëjë me një manifestim që Qendra Kulturore Shqiptare Migjeni në Boros organizon për çdo vit. Këtu e 8 vite. Atje festuan Krishtlindjet. Këtu kemi festuar vitin e ri. Atëherë bëm një kombinim Qendra Kulturore Shqiptare Migjeni dhe në mes të 10 orit festuam edhe Krishtlindjet edhe vitin e ri. Edhe botova një libër për fëmijë, kishte lexuar kjo. Po kur filluan ato bisedat për të lumbat e tetovës, atëri lindi ideja kësaj për librin që ta shkruaj babagjyshi dhe të lumbat. Do të jetë shumë i lexuar. Do të jetë lexuar. Jo. Allah do të skalesa den. Shumë, sigurisht. Based on a true story. Yes, based on a true story. Do të ashtu edhe do ta tërhiq turizmin të vinë në Maqedoni të provojnë të lumbat. Pse jo? Ata që nuk e dinë shembull në Suedi nuk i kanë provuar, pse jo? Do ta kenë shansin. Att fånga också turisternas uppmärksamhet. Se ja. Po juve zotri Rizah na tregon juve planet e juaja për të. Faktikisht kam shumë plane dhe sot në mëngjes diskutuam gjatë mëngjesit bashkë me kolegët e mi që unë nuk jam efektiv nëse nuk i kam spaku 10 projekte në dorë. Njëkohësisht. Multitasking. Kështu që gjatë këtyre ditëve e shumta është një më urgjentja është një raport që do të bëjmë për vizitën tonë në Shqipëri, i cili duhet të dërgohet mbrenda javës, ndoshta derisa jemi këtu. Një recension i cili botohet për një libër të atij mikut që e përmendëm në gjuhën suedeze në një gazetë, tash derisa e vija tek televizioni, më kërkoi redaksia që t'ju dërgoj edhe fotografitë e librit edhe këto, kështu që gjithë kohën unë jam plot. I angazhuar mbi nivel. Po, interesi im është që të jem ajo ura lidhëse mes kulturave dhe mes gjuhëve. Dhe ne që kemi mërguar, ne që fati ka dashur na çet në një vend tjetër ose diku tjetër, arsyetimi më i mirë i vetes son që jetojmë jashtë atë dhëut edhe është të bëhemi ura ndërlidhëse dhe të fitojmë diçka shumë pozitive nga kjo çështje, nga diçka prej diçka që ka qenë shumë negative, shumë të kthejmë në pozitivitet, në të mirë, të gjithë mbarshme, jo vetëm për dy kulturat, në këtë rast kulturën
shqipe dhe suedeze, po pse jo të zgjerojnë bashkëpunimin me gjithë të tjerët. Herën tjetër unë do të vinë në Maqedoninë e Veriut, sigurisht me libra në gjuhën maqedonisht, edhe do t'i promovojmë edhe këtu, do të promovojmë edhe libra të krijuesve shqiptar nga këtu në Suedi, në gjuhën suedeze. Këto janë planet dhe besoj shumicën prej tyre do të realizohen, po deri atëherë do dalin edhe plane tjera që Neve do t'jemi gjithqysh padyshim për krahas në çdo vepër dhe në çdo aktivitet tuaj, sidomos që e bëni këtu në Maqedoninë e Veriut. Dal nga dal erdhi edhe fundi i emisionit ton, unë mundem vetëm se t'ju falenderohem që ishit prezent dhe kaluam qaste shumë të bukura, shkëmbyem shumë informacione të shumta, gjithashtu ju uroj edhe shumë suksese sot në aktivitetin që e keni tani në komunën e Çajirit, gjithashtu edhe juve zonjë ju falenderoj që na keni nderuar dhe keni ardhë posaçërisht për ne sot në emisionin ton. Faleminderit, unë vetëm po e falenderoj edhe teknikun i cili na përcolli vazhdimisht dhe u mundua që të ilustroj punën tonë dhe botimet tona. Faleminderit juve, gjithë ekipin, gjithë ata që janë angazhuar që kjo bisedë të rrjedhë sa më mirë dhe të prezantojmë edhe këtu, ndërsa librin që për herë të parë e solla në redaksinë e juaj është dhuratë për ju. Faleminderit shumë, do ta lexoj me shumë kënaqësi, po. Ju faleminderit shumë, ishte kënaqësi që ishim programin juaj. Gjithashtu. I përshëndes gjithë shikuesit e televizionit shtetëror. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Miq dashur, ishte kjo pra e tëra që arritëm të përgatisim për ditën e sotme. Shpresoj se ngelet të kënaqur, shpresoj se u pëlqeu gjithçka që u transmetuam, domethënë në kuadër të këtij emisioni për plot 120 minuta drejt për së drejti këtu në TVM2. Përdyshim se mund të na shihni edhe nesër nga ora 8 deri në orën 10 nesër me kolegen time Semra. Gjithashtu mund të na shkruani edhe në rrjetet tona sociale Facebook dhe në Instagram, kritik, sugjerim apo mendim tuaj që doni ta shkëmbeni me ne, padyshim neve jemi 24 orë në dispozicion këtu për ju. Nuk më ngel asgjë tjetër, veç se t'ju them deri nesër, miru pafshim dhe mirëmbëngjes.